Të nderuar qytetar, Erion Fasada ka dalë përsëri sot me kasetën e radhës të bëj gjoja si kur ka investuar në qerdhe dhe kopshte në Tiranë. Për cilat kopshte dhe qerdhe flet Erion Fasada? Për ato që nuk kanë kapacitetet që përmbushin nevojat e popullsisë në Tiranë? Për ato që kanë nga 40 deri në 50 fëmijë në një grup? Për ato ku një numër i madh fëmijësh duhet të përballohen nga dy edukatore, duke e bërë të pamundur procesin e mësimdhënies dhe nxënies, pavarësisht dëshirave dhe aftësive të edukatoreve. Erioni që funksionon vetëm me regjistrim, nëse nuk do të harxhonte kaq shumë para për fasadë dhe propagandë, do të kishte ndërtuar qerdhe e kopshte të reja në Astir, në Fresk apo tek liçeni, thatë, zona që popullohen kryesisht nga familje të reja me fëmijë që frekuentojnë institucionet parashkollore. Por pavarësisht fasadës së Erionit, realiteti na tregon çdo ditë një gjë tjetër. Nxënësit e shkollës Sami Frashëri na tregojnë se u deshën 4 vite për rikonstruksionin e shkollës së tyre, ndërkohë që kullat me firmën e Erionit ngrihen brenda vitit. Nxënësit e shkollës 17 Shkurti na treguan se u deshën 3 vite e gjysëm për rikonstruksionin e shkollës së tyre, por lejet për ngritjen e kullave i jep Erioni brenda natës. Nxënësit në Yzberisht na treguan se presin që nga viti 2015 ndërtimin e një shkolle për ta, por ende nuk janë hedhur as themelet sepse Erioni paguan 80.000 euro çdo muaj nga taksat e qytetarëve të Tiranës për inceneratorin që nuk ekziston. Çfarë bën Erioni me taksën e arsimit? 1500 lekë të vjetra që ja vjel çdo familje në Tiranë çdo muaj. Të gjithë shqiptarët e dinë që Erioni shet vetëm fasada dhe propagandë, të gjithë e dim që Erioni vetëm mashtron, të gjithë e dim që Erioni vetëm vjedh. Me buxhetin e Bashkisë së Tiranës, 350 milion euro çdo vit, një administrator i mirë, i ndershëm, transparent dhe llogaridhënës ndaj atyre që e kanë zgjedhur, do të bënte mrekulli për fëmijët tanë. Erioni nuk e bën dot. Sepse Erioni nuk është në krye të asaj bashkie për ne, për qytetarët, por për interesat e tij të Edi Ramës dhe oligarkëve të kullave që po mbysin çdo ditë jetën e qytetarëve të Tiranës. Prandaj 14 maj është një mundësi e artë për të gjithë kryeqytetasit, për ta bërë Tiranën të jetueshme për fëmijët, për të rinjt, për të moshuarit, për familjet e reja, për ta bërë realisht Tiranën kryeqytetin e Shqipërisë e për ta bërë atë një qytet ku secili nga ne gjen së paku një mundësi. Faleminderit.